vitën mi dis Kevinës dhe Genta i Smajlit. Takoni goca për e të fundit. Është një quiz shumë interesant. Unë do bëj një pytje. Atër, unë do them një pytje. Pa. Dhe qëtësoni. Okay. Mos ndodhë në qëtë ashtë. Shumë burë këto prane. Gjatë gjithë kohës, goca do hidhen. Unë do t'i bëj pytje njërës dhe do them për shembull. Më thuaj tre miq nga programi Zing. Okay. E ti thua, Miki, Besi, Ermali. Okay. Okay? Po këtë du të thuash këshu. Shpejt. Pastaj, do të them dhe ty, të njëtën pytje, që ta barazojmë kohën në cilën kundërshtari përgatitet, do të vazhdoj pytjen këtu, që pytjen e dytë ta dëgjoj këshu, do të kuptoni. Okay. Jemi gati! Forca tani, tre gjëra që bën në shtëpi. Ai buk, çoj televizor dhe flej gjumë. Ok, jemi në brenda kohës. Tre gjëra që bën në shtëpi. Ha buk, flet gjumë dhe shikoj televizion. Ok, tre gjëra që nuk bën në shtëpi. Nuk luaj futboll, nuk kërcej dhe jo kërcej. Çka bëj? Nuk luaj. Tre gjëra që nuk bën në shtëpi. Nuk jap makinës, nuk pi alkol dhe nuk nuk shotyrm. Tre këngë që ke i nat. Këngë? Këngë që ke i nat. Këngë të tuja. Okej. Tjetër. Do të thosh ti. Nuk e di. Iku. Tre këngë të preferuara. Billie Jean. Më fort. Run the world. Ike. Tre gjëra që i ke frik. Darprin, Arsiren dhe... Ike, tre gjëra me të cilat mund të mbulohesh. Me batani normal, me gjop, edhe me patolone. Ja, iku, tre fjallë të pisaj që ti i përdor. Tre lloj gjendje emocionale. Si? Tre gjendje emocionale. I vetmuar, happy dhe i brengosur. I brengosur, i pik. Tre lloj shijesh. E ëmbël, e hidhur dhe gjysëm kështu, gjysëm ashtu. Ideja quhet kjo. Okej. Tre lloje formash. Çfarë formash normal? Tre lloje formash. Tre lloje formash. Iku. Tre emra që thret dikë me për këdheli. Zemra. Se dizë, nuk jam dikë për këdhelur. Iku. Tre lloj zvaranikësh. Nuk e kuptaj. Zvaranik. Klap shiresin. Jo, okej. Tre lloje krevatësh. Ajde. Katror, rrumbullak dhe që tek. A zvaranik është e entën kështo? Po, lale ke marru të entën atë. Okej. Tre loje, tre emra meshkujsh. Arben, Hasan, Bilbyn. Bilbyn ishte emri burë, okej? Tre loje femrash, tre emra femrash. Gjyste, Mrika. Dhe frejnë në përshme. Tre emra të erërash të këshia. Tre emra të erëra në të këqia. Iku. Maroj, kjo ishte loja. Kujdes, qetësoni, goca, qetësoni. Era! Zoja Zotrinjë, sfidën e fitoj Miss Kevina. E kam di! Me gjitha të! Të e ti të më këtu? Ne ishim me Gentën! Do të vemi pas publicitetit!